Kur duhen dy veta në distancë, a mund të kenë një të ardhme bashkë? Çfarë lidhje ka për shembull? Çfarë lidhje ka kjo punë? Kur dy veta duhen në distancë, a do të kenë një të ardhme bashkë? Kjo është njësoj sikur me thonë Sikur deti Adriatik të ishte në Kukës ose në Prizren. A mund të bëjshim plazh ne atje? Çfarë lidhje ka ky muhabet? Nuk ka lidhje fare. Sa rob mund duhen në distancë? Pra, ose më shef mu, si tip orakulli, si astrolog, edhe e kemi të ardhmen bashkë, e du dikën distancë, a mund të kemi të ardhmen me të, mund të jetë edhe me këtë sens pyetja, se këto hoxhallarë shofin, hapi çik ti qytapin, e du dikën distancë, a mund të kemi një të ardhme bashkë? Di Zoti, s'e di unë.